Në lidhje me datën 8, dështoi revolucioni. Dështoi revolucioni? Dështoi revolucioni i shpallur 100 vite mbas ati që krijoi revolucionet. Dhe normalisht kur dështon revolucioni, do ngrihet edhe retorika politike për të justifikuar se pse ndodhi si ndodhi. Po pse dështoi? Dështoi sepse nuk mund të veprohet me mjete jo politike, me kazma, me lopata, me barre, me fresibel, me trapan. Pra në qoftë se, Zoti Berisha ka shumicën e Partisë Demokratike, do të thotë që godina është thjesht godina, se dhe mund të marrë në përmjet një procesi gjyqësor. Nuk i duhet godina dikujt i cili ka 90% ose 80%. Problemi është që si Zoti Bashë, si Zoti Berisha luftojnë për siklin e Partisë Demokratike sepse votat, njerëzit dhe reputacionin i ka Partia Demokratike. Nuk i ka as Zoti Berisha, as Zoti Bashë. I ka Partia Demokratike sepse është parti e krijuar në një moment kyç historik, pra ka premisën dhe bazamentin historik ku është krijuar, që është rrëzimi i komunizmit dhe evokimi i nevojës për demokraci dhe pluralizëm. Kësisoj luftohet për siglën, për infrastrukturën, për emrin dhe për prestigjin e PD-s. Asnjëri nga liderët, po them, në konflikt nuk ka një shumicë të vetën, sepse në qoftë se Zoti Berisha do të ketë një shumicë. Domethënë janë të dy nga bim, po thua. Jo, po them këtë, nuk ka një politikan ose një lëvizje një shumicë të vetën dhe luftohet për të marrë infrastrukturën e siglës. Qoftë se do të kishte 90%, nuk do ishte fare nevojshme godina. Do të thoshtë të kam braktisur me gjithë pakicën të ndë në godin dhe do të vazhdojnë të fiton të zgjedhjet. Do të parti tjetër, përdoj. Do të vazhdojnë të ma të parti, ma të sigël fiton të zgjedhjet.